Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin e radhës në emisionin BRD. Sonte kemi dy profesorë të nderuar, dy pjesëtarë të arsimit, të cilët me dekada kontribuar në forma apo në halka të ndryshme të sistemit arsimor, deri më tani edhe në këto moshë, ta themi, sepse nuk janë moshë të shtyrë, prapse prap janë aktivë si në botimin e tekstit, si në marrjen në hulumtime të ndryshme, po ashtu edhe në përcjellje të procesit arsimor. Në studio kemi profesor Galin Gajrokën. Profesor, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e misionit tonë. Faleminderit. Po ashtu profesor doktor Qerim Kastratën. Profesor, përshëndetje, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e misionit tonë. Prof, sot do të bisedojm lidhur me procesin arsimor. Si e shoh, ku është sistemi arsimor në Kosovë, edhe duket që ende nuk e ka gjetë fillin e esërit së mbarë. Njerë, faleminderit për ftesën. Tashi, për biseduar për arsimin, ka çështje të përgjithshme dhe ka çështje të veçanta. Megjithatë, kur flitet për rrugën në përgjithësi të arsimit, zhvillimit të arsimit, atëherë jemi të obliguar që të prekim së do pak, me pak fjali, përpiqemi, bisedojmë ku ka qenë arsimi, ku kanë qenë në përgjithësi shqiptarët e Kosovës me arsimin, dhe cili ka qenë rrugëtimi i tyre dhe i këtu. Tashi, arsimi në Kosovë para lufte ka qenë në një sistem të quaj krejt ndryshe prej zhvillimeve që i kemi sot. Si dhe qoftë, ajo periudhe arsimit i ka pas edhe sfidat, po edhe onë pozitive të funit. Kur kemi parasysh çështjen e planifikimit, dhe me thonë kemi pas një planifikim nga qendra, kemi pas një zhvillim të arsimit të shablonizuar, të ashtë quaj ashtu, për arsye se ka ndarë prej qendres, dhe me thonë prej servis janë servu, të gjitha planet dhe programet mësimore në të gjitha republikat, për thuaj se gjithashtu edhe në Kosovë. Prandaj, kur kemi parasysh këtë çështje, unë dëshirë ndalem të çështja e lëndëve shkencore dhe shoqërore. Të lëndëve shkencore, për shembull, kemi pas prioritete dhe kemi shumë me shfrytëzu për arsye se atje nuk ka pas shumë ndryshime. Po te këtu pjesa e lëndëve shoqërore kanë qenë të diktuara, të shablonizuara, të kufizuara në mënyrat edhe format e veta. Hiç kësaj, pastaj në Kosovë u bën përgaditjet edhe hapat e parë të një konsolidimi, të një përpjekje fillestare për të pavarësuar arsimin nga Serbia. Dhe me thonë, kja ishte në një farë mënyre një iniciativë kolektive e të shprejhjes vullnetit të dëshires për të shliru, si për të shliru, për të shliru o fillimisht me arsimin, e pastaj edhe me format e tjera. Tashi e kemi kalu këtë periud me disa qështje, me disa të lashat mdha. Jemi nëzirë nga objektet dhe dim gjithë në qëfar periudhe, në qëfar situatash kemi kaluar në këtë periudhe. Me gjitha tani, apo mundëm mi dhe në kohë procesit të arsimit? Dështëta vetëm të fokusuam në këtë qështë në kësaj periudhe. Një periudhe 10 vjeqare të nëzirën nga objekte shkollore me do plane programe cilat fillimisht nuk kanë posë shumë nërshime ku me disë qëfar nërshime radikale. Pra nësui se ato plane dhe programe jenë mështet në planë programet e kaluara. Po me gjitha te, nësë kemi mujtë më kënjohës për asyve se mësim dhëndësit nuk kanë qenë përgaditur, kanë qenë sfiduar, duke posë për asyve se që ka po kërkujnë dhëndësit në arsimin para universitarë. Dërsto në arsimin universitarë atje, kanë shku edhe atje në objektet, ata dhe shprejmisht kanë qenë krejt në objektet private. Atje është bo një ligjerat e mësimdhënëzve, ashtu vetëm për dëshmu se
nuk po pajtuemi edhe në një farë mënyre me i morë ato informacionet ka si edhe ku po shkojmë. Ta shi kjo në një farë mënyre kalon pasuja bukur pa parashikushme në çështën e arsimit. Kjo periudhë është fjalla. Për arsye se erdhi periudha e luftës dhe ju dasht krejt sistemit arsimit me fillu nga e para, me fillu nga objektet e shkatëruara, me fillu nga ato dhimbjet e mbëdha të humbjes së një numrit të madh nxënësve, punëtorëve të arsimit. Megjithatë, nuk kishte arsim që s'kishte përvoja para prokë, si që ishim si më dhënës njerëz të shkencës, njerëz të arsimit, kishte. Ndoshta në formimin e shtetit ka qenë më pengesë. Në kodër të arsimit ka pas kodra, të cilën kanë mund të mbord. Apo ishte ky 10 vjeçari të cilët u bën një shkputje. Pasuhet edhe 10 vjeçarit nuk janë të vetë me ato të cilët konsideroj që kanë shkaktuar ato dëmat në zhvillimin e kohës së arsimit. Po vendet i jashtëdoshme një herë me hyrë reformën arsimore. Edhe reforma arsimore thjesht është po me synime vetëm materiale. Pse po thëmë materiale? Materiale në aspektin teknik, infrastrukturor, të rregullimit të objekteve, me shty kryt nëpër objekte ndryshme, të djegura, të shkatëruara. Do me thonë nuk është po fillimisht në aspektin profesional, por në aspektin e përkrahjes mesve ndërkombëtar për të stabilizuar në aspektin teknik. Edhe kjo i ka shkaktuar pasojat e tjera, për arsye se edhe me financa kanë ardhur edhe plonet ndryshme dhe programat ndryshme duke pas parasysh reformën. Të gjitha këto, dhe me thonë, kanë pas një hyrje jo të dëshirushme të fillimit të një sistemi të ri të arsimit në përgjithësi në vend. Qartë, profesor Qeretë. Sektori i arsimit në një shtet është ndoshta fusha që graviton më shumë te njerëz, duke përfshirë prindrit, nxënësit, mësimdhënësit, aspekti institucional lokaleve, qendror, përfshin me qindra mijëra njerëz që gravitojnë. Po prapë se prapë, si po shini, si po rrjedh ky proces? Po tash, në qofë se i përcjellim të deklaratat televizive se së mund t'ikim asneje, të ministrave të ndryshëm duke po flasë vetëm të saj qeverie, po të gjithë. Sektorin e vetë taj ministrë e pashqetë si ma transjeshme në gjithmonë. Ndërso, Ganiu dhe une, jemi pjesë e arsimit edhe mendojmë që nga kjo, nga arsimit të gjithë dalë. Sepse të gjithë kryeministrat, presidentet kanë pasë mësusë, se pa pasë mësusë nuk mundet për pa krye fakultetin. Ganiu e përmeni rastin e 10 vjeçari që ishtë nënë, sa ishtë ajo arsimi i pavarën, jo paralel, po i pavarën shqiptar, i cili ka shku me pengesa që është e dim se kemi punu bashkë me Ganiu një kohë gjatë, edhe në gjimnazë edhe në këshillë të arsimit. Ka pas pengesa, po në një mënyrë është mëjtë kondicion, se nuk kemi pas qasja në literaturë të huaj asë njëherë, po vetëm ato programet shablone që përmendë Ganiu. Për fundi, kur del, nuk ka dal i kesë, sepse në një mënyrë edhe në zonës kanë dalë të mirë, edhe kodra kanë dalë të mirë nga jo ku, të qiltion edhe sot në skenën edhe arsimore edhe politikë. Hyrja në reformë të arsimit, unë e konsideroj që reformat i kemi marë nga ndërkomtartë, i kemi marë pak si shablën që duhet me i marë për pa logaritë a kemi fuqi organizative apo jo. Oshtë ajo që përmendi Ganiu që dhe dvjeçari i përë ka qenë ona instru... Po, pa tjetër. Pa tjetër, se është du të tynët. Ne i dime dhe, edhe pëse s'kemi qenë në arsimin e lartë, Ganiu ka qenë inspektor arsimi këtu në Malishevu, ne kam qenë zyrtar e lartë i arsimit me Ministrit arsimit. Unë i di edhe problemet të cilat kanë qenë në Universitet Kosovës, për shembull në kohën e Daksnerit, kur ka qenë ky sistem i Bolonjës, që ka pas njerëz që kanë refuzuar bukur shumë këtë sistem. 3 plus 2 që është në arsim profesional, në arsim universitar. Por, në reformën e parë që e kemi bënë në arsim, me kujtoj, ka qenë hyrja klasës së 9 në
edhe kjo sistemi 5-4, edhe 3, o shtonë, mirë po edhe këtu pat 4 në shkollët mesme, gjenerata parë ka qenë gjinozi i përgjithshëm 4 vjeqare dhe tani ma vërë në shtikë. Unë e konsideroj që këtu nuk janë bon matje nga kompetentet në arsim, sepse ministria nuk mundet vetë të kryjë të gjitha, gani u ka qenë pjesë e ministrisë, nuk mundet të kryjë vetë të gjitha të përpa posat në organ këshillëdhënës, studiues që e njohin dhe e përcjellin arsimin mirë, jo vetëm ministri të jetë këtu. Edhe kemi ardhë me ndryshime të mëdha. Më thotë që është keqë, që unë konsideroj që nuk është keqë sistemi i arsimit, sepse jemi në Gadishull Ballkanik të jetu, sepse në rrëth në gjithë rrethin e Gadishullit kemi afërsisht të njëjta. Tashti nuk po duhune me dalë edhe me mbrojt ose me sulmuni qeverit që vjen, po afërsisht kemi qenë para 2 vite njëjt, me një qeverit tjetër, para 4 vite me një qeverit tjetër njëjt, po dhe sot jemi njëjt. Profesor, dytë keni qenë pjesë e institucioneve arsimore të larta, a ka qenë pengesë e zhvillimit e procesit arsimor edhe ndryshimi shpesht i qeverive. Kemi po që çdo herë ka marrë një qeveri iniciativë rreth një reforme apo diçka, kur ardh tjetra, më njëherë ka ndryshu, nuk e ka vazhduar atë proces, gjithmonë ka qenë pjesë e një stagnimi. Pa tjetër, jo vetëm në arsim, po kjo mas pari e ka prek arsimin. Ju e keni ministrat prej, po flasë në Kosovën e Çliruar, prej Rëgjep Osmanit e deri të kjo zonja e Nagovci që është. Po të gjithë kur ka në ardhë, plët guje në kanë posë prioritet arsimi. Tash prioritet arsimi ka dollë përveç kësaj qeverije që është, kësaj ministrije, prioritet ka dollë ndërtimi infrastrukturës, në të cilën tashti kemi objekte përveç Prishtines, po e them, se Prishtina është një pjesë tjetër, është vërshimi i popullësisë nga Kosova, por i kemi qytetet tjera, kemi periferinë, ndërtojmë shkolla, ndërsa në zënës nuk kemë. Ne duhet me logaritë edhe atë shtimin natyruar me cili nuk merën asë njëherë këto strukturat arsimore. Prej 24 ose 24.6 dikun, ka qenë shtimin natyruar i popullësis promil. Sot e ki dikun 6.7, nuk është 7%, dhe aja cili ishte lajmi i fundit, 43.000 qytetarë kosovarë kanë ikë brenda një vitit nga ndalë jashtë. Ajo kontingenti i punës është kontingenti riprodhues të gjitha martesët që kryen dhe s'kthehen më dhe shkojnë atje, edhe problemet i kemi, tash do të kemi probleme, konsideroj që problemet më të mëdha do t'i ketë Ministria e Arsimit, përgatitjes drejtorisë komunale të arsimit, sepse nuk mohët klasa me 7 nxënës, ose me 12 nxënës me 2 klasa, edhe me ndërtu objekte 4 herë brenda 20 vjetë. Ne kemi pasë objektet që i kemi të rëshëgu, shkolla Caralukës, për shumë, është vitit 30, a 27, nuk e di, ka një është mandrija dhe se ka qenë inspektor tu ma drejt për drejt, e Dragobilit, e Banjes, këto tri kanë qenë një modeli njajt, a fërsisht, deri vën kanë funksionu. Undërtu në kodë socializmit shkolla në Banj, në Bëllanis, në Lëbish, në Drenëfës, a fërsisht në një kohë të njajt, edhe tashti, Lëbish dhe së është funksionalë. E Drenovësit është funksionali, u ka ndërtu edhe dy tjera në lagje. E Banjes është me pak investime, ka mujtë me qenë funksionali dhe nuk ishë plëcu me nëzanë sakri. Mirë po është ndërtu, ajo është mirë që është ndërtu një godinë e madhe, por nuk është zidhje vetëm ndërtimi i objekteve shkullore. Sepse në superstrukturë ne nuk po prekim. Thëtë, kur nuk investën, mund të nga fletë unë ma periferikë, kam qenë si inspektor arsimin Gjaku. Gani është marë më te për edhe në atë institutin pedagogik, është marrë edhe me punë, me hullumtime shkencore të cilat ne e përgjigjet se ku jemi na edhe ku do të shkojmë pas një viti ose pas 10 vjetë. Profesor Gani, a do të pëjtuve me profesorin Qarem që tha që nuk mendoj që ka ngecër edhe shumë arsimi duke marrë para se është rrethin ku veprën në shtetet e Balkanit, dhe me vënë shkolla Shqipe në Kosovë është identifiku me godina. Kjo shkolla është e mirë, a ka ardhë koha që shkolla të identifikuat me cilësi, me mësimdhënje dhe mësimdhënje? Jo, koha që e orë tash me o identifiku me cilësi, po është dashtë që heret, për asyri se ne kemi kalu një periullë bukur gjatëme pas luftës
edhe ajo periudha e fillimit të pas luftës nuk ka shku shumë gjatë me u stabilizu në aspektin teknik edhe teknologjik. Ta që u ashtu për arsye se paralelisht u zhvillu në ndërtu edhe objektet, por edhe infrastruktura e mrençme, dhe me thonë, kjo çështja e ngritjes cilësisë në arsim, për mendimin tim ka ngecë mrapa të e posë parasysh strategjitë zhvillimore. Herëherë, Ministria e Arsimit ka insistu që krahas zhvillimeve të ndryshme të arsimit në vendet e rajonit, të futet edhe vetë në to. Për arsye se reformat nuk presin, reformat duhet me nxonë hapë, edhe kjo çështje e reformave me nxonë hapë nuk kërkon veç me u fut pa planifikim, pa një diçka që ka ku je, ku gjinësh, ku ke qenë, ku je, ku pëdhe me shku, edhe këto jenë çështje të cilat është dorët me bisedu. Na e patëm bisedë, qërimi e tha çështja e aspektit politik. Në një katër vjeqar, asë një qeveri nuk ka të drejt me menu nërshime për cilat po i menojnë. Një katër vjeqar është shumë i shkurt në arsim, në strategjinë arsimit për të konstatu, për të dhonë vlerësime, se duhet me mëri, duhet me mëri atje. Me gjitha te, a ka pos ven për ndryshime më të mira, a ka pos vend për me fillu me funksionu aspekti i ngritjes cilësisë. Në arsim, ka pos vend, ka pos mundësi, ka pos infrastruktur edhe ligjore ta që u jashtu. Të mjaftushme. Të mjaftushme për me vepru. A është vepru? Është vepru me ato defektat si pas meje për cilat jenë bukur dhe dhemshme. Ta është ta morë më aspektin e gjithë përfshirjes, bukur disa vita është alarmu që është ja e gjithë përfshirjes. Edhe une befasohë në përshemë ta është kur Ministri i Arsimit për një defekt që delë në teren, atje aspektin e gjithë përfshirjes, i merku bukur gjatë, në vend se me morë me rrëllim përgjithshëm të cilësisë në arsim, merret me aspektin e gjithë përfshirjes, jo që është si element, si fushë për të anashkalu, ajo gjithë duhet me qenë prezente, po është qështje që nuk gudhën me u fokusu tash aty, kur mërëna ati aspekti, jënë qështje cilat nuk presin shumë, jënë qështje teknike, teknologjike, cilat avancohen, zhvillohen, është arsimi profesional, tregu i punës, shtetet duen mi kapë trendet e zhvillimit teknik dhe teknologjik në aspektet ndryshme, ju me prit përkrahin edhe duhet me ndryshu qasën, duhet me ndryshu vedijen. Une përthom që aja që neve mas shumë të përna përndojnë është qështja vedijes. Ne duhet me ndryshu vedijen. Si? Shiko tash, une thash aspekti ligjor është bon. Ajo duhet respektuat, e para. Qështja, qërimi është në rjedha dhe të aspektim si në bandzve. Jënë ofru programet ndryshme të trajnimit. Gjdo programi trajnimit ka pos unë pozitive edhe ka pos nëjtë defekt aty këtu. Po me gjitha te, mësimdhënëse dhe kanë pos, mësimdhënëse jo është afru mundësia me morë ato qka i ka shërbyj. Tash ma mirë është me qenë pak i informuar, ose pjesërisht i informuar, se sa mësë me qenë fare informuar. Edhe, tash qështja e komunikimit mrençëm. Në kemi mësimdhënëse cilët konsideroj, për kondër aspektit ligjuar, për kondër afrimit programeve të mjaftushme, për kondër asaj pjesës se vlerësimeve që nga ka mund ngurë bukur gjatë, vlerësimi i mërëndë shumë i shkollës dhe vlerësimi i jashtë i shkollës. Nuk e di tash, unë i bona disa vite që jëmë jashtë asaj, po me gjithate, këto informacionet për delë se qendra,
nuk është si mas me bukur afert komunikimit me pushtetin lokal në aspektin zhvillimor të arsimit. Profesor, po bon bashkëbisedim me të gjithë. Te sfera arsimit kemi një grupë elementesh ose faktore të cilët janë implikuar. Është sistemi qendror, Ministria e Arsimit, sistemi lokal që ka një decentralizim të mirë, janë mësimdhënësit, është literatura, janë faktorë të shumë të cilët luajnë rol. Se i shini, a i kanë krye përgjegjësitë, se cili po janë pozicion të cilët... që nuk i përmendet ti fare në këtë fërë, janë prindet të cilët nuk janë të përfshirë fare. Në çdo shkollë, Ganeu ka qenë në atë farë institutin, po ma largë këtyne problemeve, se u kohë në fundit unë kam qenë drejt për zdrejt i lidhën. Bordi i shkollës, nuk ka shkollë që se ka bordin. Është mirë me të regu ata se qëfar orientime shkanë bërt edhe sahar të bohën edhe azedhe në mënyrë të rekullt. Edhe qëfar ndikimi ka bordi. Që fëse është përfasu si prendve që mund tjetë kryetari i ati bordi ose këshillë që quhet. Ozimi administrativ, që të gjitha ozimet, ligjet, ozimet administrative i kemi të nga bërësia evropiane. Tash me nuanca atë përkthyme të ne. Në një për ozime administrative për disiplinën e nëzënësve në shkollë, shkruen që mësë nëzënësi me bo me e prejkë nëzënësin, ose me ofendu, largohet për shkollës. Ndërsa nëzënësi ka drejtë mirash shuplakë, mësë nëzënësi të mund me nëru shkollë. Kënë është për indikëtë. Të të ne nuk mund të majmë të ashti këshillë të shkollës, vetëm sa për thonë që egzistën, kur prindi nuk është nësë një vend. Prindi e ka barën kryesore, sepse ajë në fund të fundit ajë në zënës është të ashti mbi 15 vjetë, ka orda tjede të... Një, profesor, po shkom më radhë, zi, po bom bashkëbisedim. E kemi Ministrinë e Arsimit. Po? Në këto vite, a me ndoni... 20 vite pas të këtë spandalëm, që është kry të mund puna nga aspekti Ministrisë e Arsimit, në aspektin hierarkik, a është kry aspekti ligjuar të mund që është dashur, a ka pos vizita, kontrola në përshkolla, që mos me qenë ato këshile vetëm formale, po me qenë funksionale, a kemi po që kërkesin nga Ministrisë e Arsimit, që kërkan, odheci një këshile drejtës të shkollës, të jetë një njëri me një shkollim spokut mesëm, kemi shkolla ku ka njeri që se ka shkollimin filluar, që nuk ka të mirët pa gjithë keqet e tyre, po nuk ka elemente që e ohes një këshill shkollës. A e ka kry këtë punë Ministri Arsimit. Pastaj shkojmë te nivelli lokal. Edhe nivelli lokal e ka përgjithësit e veta më bifshyrë të. Sepse Ministri Arsimit në vitin 2003, kur janë konstu zyret për zhvillimin e arsimit në për 7 qendrat e Kosovës, dikun i ka pas 80 afërsisht zyrtar, inspektor, ekspert e gjitha. Mirë, po prej atëherë kërë janë pranu ata, një numër i vogël është pranu në që ose zga bëjnë e Prizren, pej një, Prizren 2 ose 3, në Gjakov ka orë një, tash disa kanë dalë, shumica në pension, disa kanë shupu në sionë që kanë dalë në fakultet, edhe në Gjakov mërëni me men në sektorin e inspekcionit, në Gjakov është një zyrtar, një inspektor, i cili nuk ka mardhonjet përhershme të punës. Qëfar inspektimi mund me bënë 100 shkolla Gjakov, Rauves, Malishe? Prizreni mund t'i ketë 3 ose 4, pja i ka 4. Qëfar mund bënë? Ata i kanë 5 komune. Që kjo është përgjithsi e Ministrisë Arsimit? Po, po, komplet. Kërit, tashtit, une po du me këndërshtu, sepse Bora është e ministrisë strikt qili dhe që ka qenë ministrë. Në vend të kolegëve që ka ndalë, dhe e sa kam qenë unë, në pension nëse ka ndalë në pun tjera, përsham unë kolegu e mbesim e Odri ka të shku në fakultet. Asandula ka ndalë në pension, Zef Osmani në pension, Marem Sërmioni në pension, Sulimon Sulimoni ka vdek krejt. E tash, në vend tyne janë marë zyrtar në ministri të arsimit, jemi qarë. Ndërsa, sektori inspekcionit ka mit i thotë. Edhe sëtë, qëfar kontrole mund me të bo një person? Tjetë me i dishmi botës, së mundet me bo. Unë ndëgjova e këta kolegë në thyrën kanë qenë në këtu formë inspektimi për dy shkollat e mesme, i kishin caktu të 5 inspektor, 3 vetjen. Tash kanë Gjakovën shkollat e mesme, kanë Marishivën shkollat e mesme e filore, edhe Rauvesin e kanë shkollat e mesme. Plus 5 komunat e veta, qëfar inspektime mund të bëjnë.
çështjet organizative, çështjet organizative janë çështje me të cilat ende mbetet shumë për të dëshiruar. Unë vazhdimisht kam tërhek vrejtjen kur kam qenë në Institutin Pedagogjik në ato vite kur aspekti ligjor zbritin pushtetin lokal për çështjet e arsimit. Unë kam konsideru se është bo një hap i shpejt për asyve se fillimisht është doshë me bo një planifikim, unë e di që ai ligjor u bon, se pa u bon ai ligjor s'ka mujtë me u bon edhe këj praktik. Po me gjitha te është doshtë mu bon një loj studimi e, ku po e qojë mërësimin, ku po e lenë. Kemi parasysh për shambull, mësimdhënës, një numër i konsiderushëm i mësimdhënës e ka jetu gjithmon me pritë e pleoneve të gashme mësimore. Ta është i thu për shtetit lokal atje gjitha kompetencat, për arsim t'i kom dërzu. Edhe në një farë mënyre ajo ka dalë mu se kompetencët jo këmi dhënë, bëni që ka të dëni. Aty ka posë punë të mdoja për të bënë. Fillimisht me insistu që apo zbatohet e vlishmeri e pushtetit lokale. Po ashtu, para se me dalë të pushtetit lokale, se kemi edhe si tim të debatohet me dhe në vjenin lokale. Profesori Gane, një element tjetër që kemi mundë me vrejt, ka qenë mundësia e tekstëve shkollore. Apo ndryshimi shpesht, apo me vones, apo fare tekste, me fillimin e kurikulës, s'ka pos deri në vitet e fundit fare, se e keni po edhe këtë nivel përgjësie nga Ministria e Arsimit, ku ka bëru? Shë, tash, si tregu i punës, edhe tekstet e ndryshme i ndalë edhe po dalin në një formë, tash të quaj ashtu, të tregut. Të tregut në aspektin profesional me i po cili tekst po del ma i mirë. Edhe tash metet për të dyshuar në atë aspektin a janë përgjellër gjithmon tekstet e duhur amësimore. Metet, masandej, a ka pos qasë që gjithmon ministria aty para prakisht kur dalin tekstet. Si o zhvilluaj e procedur e përgjeles teksteve, mas nej, si ka ndonë tekste në teren, a jenë bon përgjeles e teksteve mësimore nga mësimdhënësit tekstet e duhura, nëse kanë qenë tekstet duale, dy tekste për një lënë mësimore, sepse dolin edhe dy tekste, edhe është përgjelja e mësimdhënësit, prindit, mësimdhënësit, me cilin tekst do me punu. Edhe këtu ka pas vend me punu ma seriosisht. Jo me lënë ndërën e asaj, ne ju kemi afru, e ju jansh me përzjedhë. Me përzjedhë, po apo përzjedhë mirë, si po shkollë, qësh po zhvillohet, qësh po komunikohet mërëna shkollës, qësh po komunikën drejtoria komunale arsimit me shkollën. Apo ka debat mërën e saja? Apo ka debat e mërën e shkollës. Për asyë se, unë e thëmë, e nevëshmja kryesore është me debatu kolegët mërën e shkollës. Pa tjetër. Për asyë se ata e dinë qëka i ka funksionu edhe qëka si ka funksionu. Ata i dinë edhe i kanë konsultu, ose dhe duhemi i konsultu, aspektet e defekteve që jenë në tekstën mësimore. Edhe në aspektin gjosor, edhe në aspektin e... Material shkencuar. Profesor Qerem, jeni autori disa tekste të gjeografisë, si ka shku këtë proces edhe asheni si të vënumar dhej në... Tash nuk më vjen mua me folë, sepse unë jëmë autor, bashkë autor me një kolegë nga Gjakova. Viti parë, kërë jenë dalë në qarkullim, tekstet, tash 4 vjetë për mdukët, konsideroj që ka qenë mirë. Tash, ato që i përmendi Ganija, unë e zdu me i se nuk e di, atë jenë recenzent që farë vlerësime shkanë pas, po janë vlerësu teksti që është vlerësu me pikë. Ma shumë, ka shku në qarkullim i pari, 2 vjetër është. Edhe në vitin e dytë, atëherë, mas 2 vjetër ju ka ndërprej. Ka dollë i dytë. Ndërsa, pas një vitit tjetër, këtë vitë, arsimtarët kanë të drejt me zë.
Me gjitha deri tani, edhe tash, tekstet vetëm ju kënë imponu, këto libra janë tash, për tash, shkullë, e tash, këtu të imponimet shihen edhe qartë, azi, edhe janë ma kësi, që shme thonë, e fsheft publike i vjen kjo, kur shtëpit botuse shkojnë edhe ofrojnë lek drejtorve e kush që shkon edhe vjen deri te pranimi. Por ma keqja është që kjo vitin e kaluar Ministria e Arsimit e ka bën një gabim te libri i gjeografisë, kur libri konkurent e ka pas 2.89 pikë që se ka pas të kalume progun, se me 3 është progu. Edhe atë libre e ka leju edhe ajë libre, për shumë 22.000 shite ndikun, 23.000 libre, ajë libre me 2.89 në shite ndikun në 14.000 egzemplare në për Kosovë. Tash, tu e shëhti ku është nivelli. Unë nuk du me thonë që unë e dëmtohëm, për është mirë me i pytë më simdhënsë. Më simdhënsin e të vërësën, naturisht më simdhënsin e të bisedën edhe me nëzënsin. E o letë zëllet libri që është ma i ofërt me realitetin, me moshën e nëzënsin. Ta është plus e kemi një defekt, që libri ku shkruat autorët bazohen në plan program, sepse po i ke plan programit dhe tëtë duhet të refuzohesh automatikisht. Ta është disa tekste ikanik plan programit, po shkojnë ma mirë në opinion. Sepse ne jemi mësu, po flasë të geografia regionale, jemi mësu që ti mësojmë shtetet veshe veshe. Se për mësusin është e letë. Franca dhe Krisja ta është di folë ma beta atje, që për nëzansin nuk do duhej tishte shumë interesant. Aja mësën Evropën për endimore. I mësën specifikat 6 njësi, ka 5 ose 6 njësi për Evropën për endimore. Edhe brenda saj e ka tabelen me shtetet e Evropës për endimore, sa ka numër banorëve si përfaqër të këtu të ardhunat për kontor, shtimi natyrore e tjera. Tash, për mësim nënësi në është e letë, po a i plen programit nuk e ka para po. Profesori Qerem dhe profesori Gani, lirisht cilit dëshërën e të flisni, jemi në shëqëri mjaft dinamike tani. Po shumë edhe duhet jemi realisht që interesimi për lexim, mos tëm ka rau edhe për mësim dhëndësit, po për nëzëndësit janë zëkonje shumë. Kjo është brengose. A duhet si shëqëni, si institucione shtetënore, që të munduam të hecim në hap me kohën, të menduam të ardhmen e digitalizuar të tekstem, apo si të menduam që nëzëndësit të jenë në hap me mësim dhëndje. Sepse është duke hecër në shpejtësi gjithë gjë. Une e përmenda aspektin e trajnimeve, zhvillimi profesional i gjithë mbashëm në kodër të arsimit vendit. Janë zhvillu programet të mjaftushme, të mira, programet cilat unë konsideroj që ju kanë ndihmu si më dhënësve të vendit. Edhe tash, ajo që si mas me është defekt kryesor për cilën ende nuk po muj me të i kalu është çështja e përgjegjësive. Përgjegjësia dhe llogaridhënia ende në arsimin e vendit nuk po muj me dalë vendin e duhur. Kush çka po kryen, ai që e kryen një punë, ai ka përgjegjësi, po duhet me dhënë edhe llogaridhënie për punën cilën e ka bën dhe si e ka bën. Tash e morrim nivelin lokal, drejtoria komunale. Drejtoria komunale për mësimdhënësin është punëdhënësi. Mësimdhënësi është punë marrëse. Mësimdhënësi, definitivisht, Ministria e Arsimit duhet të ndryshoj qasjen. Mësimdhënësi, dikuj duhet me dhënë llogari. Edhe kush është dikushi? Dikushi është drejtoria komunale arsimit, edhe Ministria Arsimit. Do të kalum. Edhe prindi. Profesor Gani, do të kalum edhe këtë. Po. Apo kryen pun nga Ministria Arsimit, nga drejtorit komunale, në mënyrën që po i diskutuam, që me orë në vendin, apo tek përgjësia dhe llogaridhënia e mësimdhënësit. Mësimdhënësit është vetëm një faktor në procesin mësimuar, shumë i rëndësishëm. Por apo kryen pun, sikur që i diskutuam deri më tani, nga akteret kryesor, ministria, drejtorit komunale, që pastaj të kërkojmë përgjësi dhe llogaridhënie tek mësimdhënësit. Si mas me ju për arsye se
Këto çështje duhet një herë për gjithmonë të rregullohen. Të rregullohen për arsye se nuk ka mundësi me shku të një zhvillim i cilësisë në arsim pa i eliminuar këto defekte. Pa u mbikëqyer mësimdhënësi, pa u rregulluar kjo infrastrukturë, pa u përgatitur kodrat të cilët do ta monitorojnë mësimdhënësin në orën mësimore, nuk zhvillohen punët. Mësimdhënësi definitivisht, si mas mje, e ka përgjegjësin e një pune jo vetëm në rart mësimit kur shkon me kry 2-3 orë ose 4-5 orë mësimin ditë. Po edhe ka një përgjegjësi shumë më të madhe të pjesës orarit që është në shtëpi për përgatitje ndryshme, për hulumdime ndryshme, për çështje ndryshme të cilat do t'u afrojë fëmijëve se si të mësojnë. Profesor Qerem, kthehem edhe një herë tek pyetja të cilën e bën, thash keni qenë edhe autor, a duhet ta mendojnë edhe autorët e teksteve dhe ministria që këtë zhvillim të hofshëm të teknologjisë që në të ardhmen të kemi edhe libra të digitalizuara, libra që ja mundson fëmijët ose nxënësit që të kërkojnë adreza elektronike, që të kërkojnë burime më të shpejta dhe më atraktive? Po, në konsideroj që dison nga libra të dhe jënë në formë të digitalizuar, të dëshzuara në Ministrit të Arsimit, edhe ato linqet që janë që i përcjellë. Oshtë evidente kjo që thëne që ka ra interesimi për lezim jo vishë të nëzonë, si po dhe të mësim dhënsë, për ullëmtim për isinë, është realist. Pa pa tjetër. Na së mund të ashtë të marojmë veç që vetit që jemi matë mirë në botë dhe kur po dolim atje tani nuk po na hecë. Në asë një laminu po ka në hesë. Por këtu une do të shakëthujmë mbropa. Te Ministritë e Arsimit, këtu është defekti sepse ne kemi ndryshime që u përmena e të qeverive të ndryshme. Edhe komunat kanë qeverisje prapë të ndryshme me partitë me zveti. Por Ministri e Arsimit duhet jetë Ministri e Arsimit për të gjithë kryetarët e komunat, për të gjithë drejtorët e drejtorive komunale. Jo, tash e ka dhonë kushtimisht kjo Ministri Anagovci në urdhën, ka lëshu një vendim, edhe një kësh drejtorie LDK-së ose PDK-së ose dikuj tjetër, me thonë jo nuk respektoj, se e ka lëshu Ministria. Ne duhet të jemi të krijojmë vetdije që Ministri është i pari. Aspekti institucional. A kemi ne raportet mira me ministrin, a kemi qef me u taku me to, a s'kem, u kret një problem tjetër. Kjo është masores 4, masorarit punës. Këtu defekti është ma i madhe. Në një plus tani investimet dhe përkrohja e vet ministrat, vet qeverit, nga lartë shihën prej hane që e ndihmojnë subjekt, aty ku i kanë subjektet e veta. E tashti kjo bëhet irrituese edhe për të tjertë. Na kemi edhe brenda komunës. Drejtori është tini i qeverisë që është aktuale, ndërsa, nuk po thëmë, Malishev tash nuk e di bashmirë, po di edhe në pjesë tjera. Drejtori është i qeverisë aktuale, drejtori shkollës është për shembull vetë vendosjes ose i LDK-s ose i dikujt tjetër edhe kanë raporte të ngurta mes veti. Drejtori i arsimit në Malishev duhet të jetë drejtori i arsimit për të gjithë drejtorët të cilës do partit i takoj. Drejtori i shkollës duhet të shohë të gjithë mësimdhënës që i ka të njajtë jo të subjekteve politike. Ne mund të kemi kur dalim e pikë kafe masërorit punës, ndoshta shkëmbim mendimesh e pak edhe relax edhe për mes partive, mirë po në institucion partit duhet më ra. Profesor Igane, nëse shumë aspektin legjor, bukurmia ka kompetenca edhe pushteti lokal në menaxhimin, qeverisjen e shkollave edhe detyrat edhe përgjegjësit që i ka. Sa po kryen nga kjo, sepse nga ona operative, zbatueshmërisë, përgjegjësinë më të madhe e kanë drejtoritë komunale të arsimit dhe pushteti lokal. Sa po janë funksionale? Profesori Qerem e përmendi pozitën e prindëve. Kemi po që nuk funksionojnë fare ose vetëm me emra. Kemi plane zhvillimore të shkollave që janë vetëm formalitet që nuk janë apo nuk përputhen fare me atë shkollë. Copy-paste është, bën vakia edhe i harrohet emri shkollës. Pastaj shumë lloj-lloj ngjitje. Sopa është vigjilent apo përgjec pushteti lokal ka shi arsimit. Unë e thashtë aspekti ligjor, është i mjaftushëm edhe nuk konsideroj që ka shumë të lashe në aspektin ligjor, sepse ato ligje janë hartu, janë ligje që i regulloj mirë
edhe marë arsimin, po sot zbatuar në ajo çështje tjetër. Tash, une i bukur i lodhë dhe fajë Ministrisë Arsimit, pse dikush atje nuk është interesuar me pas qasje me një lloj komunikimi me drejtoritë komunale të arsimit për hallet, për okupimet, telashet, si në aspektin teknik, teknologjik edhe profesional. Cilat janë ato defektet, cilat kërkojnë në një farmyre për i pushtetit qendror për krahin. Të nëzumë, një drejtori komunale fillimisht a e ka trupin e vetë shnosh edhe të mirë për me vëdhej qarësimin e një komune. A i ka njerëzit profesional aty. Malisheva është pjesë, është komunë e Kosovës. Po. E qësaj qeveri jo saj tjetërës. Pse kërkush nuk ka qasë si mas meje, me ardhe me pa, cilat jo nevojët e dukasë në Malisheva. A ka mundësi, a ka kapacitete, a ka profesionalizm që një drejtëri komunale me qenë e kompletume. Për arsye se është ma afër shkollës. Fillimisht me përgatit këto, e atë ajo trup me hynë shkollë atje, edhe me po për afër shkollën që e përmend një qërimi burdin e shkollës. Me qka e ka kompletu? Me cilë njerëz e ka kompletu? Ka njerëz prej komunitetit që një shkollë dhe t'ja kesh lakmi vetë vetës me e morë atë kandidat aty profesional edhe me pas në burdin e vetë. Edhe me ndihmu e me përkra në aspektin e komunikimit të nevojshëm, qka po i duhet shkollës, qka po i ngejtë. Si në aspektin material, ashtu dhe në aspektin profesional. Në një analizë, bordi shkollës aty duhet me qenë informuar në bazë të analizës e të ati vlerësimin në mërëndshëm, sepse ta shkollat janë të obliguara për qdo vetë me bo vlerësimin në mërëndshëm shkollës. Ndërsa i jashtë qërim 3 vite apo 5 vite. 3 vite, 5 vite. Me gjithë sësmumët, asë në 10 vjetë mi ordra me po. Asë 10 vite, për asyse veç qërim e përmeni atë fuqinë edhe për t'i zhvilluat e kompetenca në teren njerëzve. Nuk i ka. Qka ka me prit Ministri Arsimit që nuk i kompletuar për shumë inspektoratin me kompletu, me zhvillu, me përgadit, për me dorë në teren, se ata kur e bojnë latë vlerësim dhëtë me qenë përgaditun, kur t'i shkojnë shkollës aty, jo vetëm me jabon vlerësimin shkollës, po edhe me po që shka vlerësu shkollave të vetin. Sepse jënë dy pikë takime, vlerësimi më rrenshëm edhe jashtëm, jënë dy pikë takime ku kanë mero, në institutë të ekologjikë, atën regullore i kemi bo unë e kur kom qenë atje. Jënë regullore cilat rrasin si vlerësimi jashtëm, si ajë më rrenshëm, e kanë një pikë referuse. Për se cilën që është jetë, edhe me po, a kanë blesua ta mi amaru qefin vitit, e me bo një raport mirë për DKA-në, sepse i adërzojnë DKA-së raportin, ndërsa a i ashtë mi adërzojnë Ministrisë Arsimit, edhe të funit mi ozua ta se si bëmë atë një blesim. Sa pa pranohet nga pushteti lokal, për sotë që rëmë thoa që duhet të zbatuhet gjitha komunat njësejnë nga Ministrisë Arsimit, po a kemi rrasë që edhe drejtoritë komunale edhe pushtetet lokale, pak sa i ikin përgjëtsive që vinë nga Ministrija Arsimit edhe shkujnë atë formën e një komune si Republikë në vete me qenë që zbatojnë në atë mundësin dheri në ekstrem, sa mund të zbatojnë edhe është si target i tyre politik bënda drejtërive komunale ose pushtetit lokal shkolla. Po shëfë se pari ne kemi defekte në arsimin e lartë privat për shumë. Ligjë i pari arsimit që ka qenë, që keme punu një ku, në ligjë Ministri Arsimit vetës ja dedikon fakultetet të profilit arsimor. Ndërsa këto profilit teknik që në dhe këto fakultetet ekonomike e juridike mund të zhvillohet. Edhe tash dison nga fakultetet private kanë hapë deg të cilat ofrojnë shërbime për mësim dhënës. Për shumë, unë e mbaj mësim në Fakultet në Shkenca Sociale, që është për bishyën e fëmijëve, do të thotë për parashkolluar.
ajo është fakultet i licencuar, kolegj. Është programi i akredituar. Do thotë është i barazbleshëm me fakultetin e shtetit që është. Komunat tash të ndryshme që janë, nuk ka komunë që nuk i lejon asnjë konkurrencë me brenda, sepse thotë unë jam shefi këtu. Tash këtë farë punën e rrahagjoksit na do duhet me he. Në qoftë se e Ministria e Arsimit e ka licencu, ai qësh është ai programi i akreditimit që janë ata bordi i akreditimit, e ka akreditu programin, kush është ganeu ose qenimi që i thetu në ty nuk një. Na këtu i kemi, na përkëmu, evidente janë. Sepse, si pas disove, në atë fakultet nuk mësuhet kur gjë, po vetëm merë diplomë. Kjo ma keqa është që na kemi punu edhe në fakultet shtetit. Edhe është një, afërsisht është një niveli njëj. Afërsisht, po ta. Po në fund fundit, ajo është i akredituar. Edhe ti, mundesh me i bo pytje, veç me thonë, a priori, unë ty nuk një, kjo nuk dhe. Tani plus janë probleme tjera të cilat nuk po dunë një se nuk i njëhë mirë. Vetëm i njëhë prej opinionit. Ju keni rosti në Gjakov, në Shtagania, për aty e patë bisedën. E Shamis, në shkollën e mesme teknike. Drejtoresha arsimit në Gjakov, që ka pas një problem atje që e kanë largu një vajzë me mbulesë në Shamis. Po nuk bënë u morë krejtë ministria me atëmë. Aty është ligji për para. Uzimi administrativ e ka të regulluar. Bartet apo zbartet, në qofë se nuk zbartet, zgudzen me hinë, po në koftë, edhe mretit nuk gudzen me hinë. Në qofë se nuk e lejan. Në qofë se nuk lejan, kushtimisht për para i kemi pasë rasët me flokë mëja me hinë në shkollë. I kujtë dojë me konë, s'ki mujtë me hinë për para në shkollë. Edhe i titës me konë, s'ki mujtë me hinë në sistemin socialist. Ndërso sëtë, është i x personit, ta është edhe Shamia bonë, se ta kemi gjithë ditën në tyje, të largojnë prej drejtoreshës, ose për ministrit, ose prej dikuj tjetër. Respekt e edhe një, aja që po thëtë Ganiu, është, ligjet jenë të mjaftueshme, ligjet jenë të reguluar a mirë, të gjithët, konsiderajon, që ato që i këmë pasë në përdorë. Uzimet administrative që ende me mirë e regulojnë situatën, jenë krejt në regu. Krejt është problemi i implementimit. Se kjo logarithënja nuk është vetëm ti me dhe logarithënja, vetëm drejtori arsimit, po duhet edhe drejtori shkollës, po duhet edhe kujdestari klasës. Dhe thë te logarithënja nësë jemi kërku, se kërkush kërkujt nuk i përgjigjet. I përgjigjet vetëm me raporte kolegiale ose me sigurë që është të t'i zgudzen me prejt, në t'vijin 500 inspektor, t'i japin për më lishe, kushtimisht për marrë, në t'i japin sëtë dënë këto vlerësimin negativ në qëfë se drejtorët kanë raportet mira me pushtetin komunal. Jo në Malishev, po njëjtë në Alves. Po njëjtë në PDJ-ev. Nuk mund me largu Ministria Arsimit, sepse kjo është pushtet lokal edhe s'ka qasjen to. Prandaj, këtu pika por, edhe pra pika por, hispa da në tretën, është vetëm implementimi i ligjit edhe logarithënja. Kur gjë tjetë, të gjithë atë jenë të gatshme. I kanë ata binartë, që këta nuk përdi që shme thonë, se këta në Shqipëni shina, për të ishë. Binartë, të cilët e kanë trasu me rrugën. Kush dhe në për rrugës, e ka probleme në vetë, nësë mojë më marë gjatë kohën, në më jo kësa i rrëve për folim, se në djale resimit, jo kësa i një piganijës, ose i qërimi. Në këto se kemi bërë dhe këtu i kemi problemet matë maja. Nëse, në rjetët sociale, po shuhëm në apostime përdiqme. Si nga drejtorit komunale të arsimit, si nga shkolla, si nga mësimëdhënja, që duke që nivele arsimit është këtë në regullë. Por nëse hullumtuëm pak më mranda, shumë që kemi shumë për të bërë. Apo shini nga dishmërin nga pushtetet lokale, që kanë qase për me ndryshu procesin e arsimur, apo është vetëm një, të themi, kamuflazh e rrjeteve sociale? Se me këtë prek një pikë mjaftë ndihshme që është edhe informimit. Po vërse është të rrjetë social, apo është forme komunikimit, apo forme debatit për qështje edhe problemet arsimit. Me gjithate, këto është një defekti malë se sa jënë të vedishëm të nëzënë drejtarët e shkollave, mësim dhënës të shkollave, sepse edhe ata ka një loj përgjensije, të shurje se një informimi që ka pëndodhme në shkollës. Dhe me thonë, a është një sekret i shkollës, a sënë një sekret i shkollës, a është një qështje për të publikuar.
Kumba vete pjesa tjetër që s'po publikohet? Po, po. Apo bëhet diferencim dhe tjetër? Po, shumë si pas me dhe dëshërushme, ju arsimi komunal të ketë vetëm një faqet dhe vetën digitale, ku do të duhe, ku do të keshin mundësi njëzë më informu. Po të ketë edhe një loj fletushke në aspektin praktik të komunikimit me opinionin, ku është arsimi, qka po zhvillohet, qka po ndodhë, si po zhvillohet, infrastruktura, kuadrat, aspekti teknik, teknologjik e tjera. Këtu për mua është e rëndë disa çështje që dalin në rrjetet sociale. Unë i respektoj për arsye se tash jam edhe vetë i pensionuar. Respektoj ato format e komunikimit edhe të dhënjes së një shpërblimi të personit i cili ka sakrifikuar jetën e tij në arsim. Sa ka vend ai? Tash vjen pyetja, pse si gjenet një vend aspektit të publikimit të mbajtjes e një programi trajnimit? Pse në ka me dhe një sindikat aty e cila vazhdimisht publikohet edhe është publike në opinion se aja është të mërë me qështet arsimit. Aja bënë disa trajnime edhe pse mrena nuk dihet, nuk e di kush e vlerësën ose kush e monitorën atë qështje të përgatitjes atyre programeve të rrimit. Edhe a ka drejt me imojt, a s'ka drejt? A ka drejt, a s'ka drejt, cilët jenë personat. Për shumë dhune, shpesherë më shkome një a thëmë, Ministria Arsimit, a dënë me u hejtë gjithë morë misë ata njerës, a dënë me komuniku dhe me mësimë dhënës. Hajde Ministria, edhe pushteti lokale dhe drejtëri komunale, pa ju këthy komunikimit me mësimë dhënësin, kërkun së morë me shku. Sepse ai t'i jep konceptet e qarta të defekteve, të pengesave, të sfidave që i ka mësimdhënësin në mësimore. Edhe ato duhet mi publiku komuna, duhet mi publiku Ministria Arsimit. Nuk lihen qështë në anarki. Drejtëria komunale nuk u zënë menon një shkollë shka të dënë të banë. Përsoj qërem, nivele e pushtetet lokale shijet më shumëti. Politizimi shkollave anë e këndë Kosovës. Nga Kamenica, në Dragash, nga Dëqani, në këtë pjesën tjetër, të gjitha. A do të mund shëqëria kosovare të largohet nga kë sindram të themi? Që shkollat të funksionojnë në bazë të meritokracisë, në bazë zhvillimit të tyre dhe në bazë kërkesave të kohës. Mos bimë prej e politika. Unë do të pajtoja plotësisht me emrimin e po thëmë emrimin se zjedhje nuk është të drejtorve në shkollat komunës, kompetencë është e kryetarit komunës, sepse a i ka të bëj me ta. Do t'ishte më mirë që kompetencë t'i ketë drejtori arsimit. Po hajde edhe kjo është e mirë. Po është problemi që në shumicën të komunave këtu që shihen, është problem me vendosë drejt. është shumë problem. Edhe kjo konsideroj që ka me në përqelë këtë gjatë. Unë jëmë të e po, tash unë e po shë mërë mirë, po vetëm deklarativisht. Në komunën e Prishtines, zgjedhja drejtorëve do të bëhet në mënyrë të drejtë. Tash se sa do të bëhet, si pas kryetarit gjithmonë është të drejtë. Ki për asë shumë se pushtetit që është aktual. Po sa është me të tjerë. Tash të ju, kur ka qasje në zgjedhjen e drejtorit, ka qasje edhe komuniteti. Po sa respektohet komuniteti? Ka qasje edhe Ministria Arsimit për mes një kandidate që e qërë. Apo bje viktim për shteti lokal e drejtorit të zgjedhjen politik në këtë rast të shkullave, sepse këta po janë ata që po i zgjedhjen në atë pozit, këta po i mbënë atë, po bënë lidhje në ndërvarsia. Këtu tash nuk do t'ja leja vetëm kësaj, sepse dhe Ministria Arsimit ka ndikim për mes inspektoratëve. Ka raste kur edhe inspektorët e arsimit kanë pasë qasje negative në raport me individet, për shumë me kryetarët ose dishka që i keni pa dhe për mes shtypit që i janë të akuzumë publik. Dhe thëtë, ma bënë timun i favorën e të bëjnë i tjetër. Që inspektori arsimit
inspektor Gania ka qenë përpara meje, por ka qenë atë sistemin që është më i thotë pavarën të arsimit. Po unë kam qenë me ministri. Dhe inspektori i arsimit gjithmonë kam thonë rroga e inspektorit të arsimit është e vogël. Rroga e inspektorit të arsimit është 504 euro, se në qofë se më mirë. Inspektori i arsimit minimumi duhet ta ketë rrogën 1000 euro. Duhet ta ketë kerrën 25 orë, jo 24, me veti, që kur del prej shtëpisë, shkolla duhet me ditë që ajo nis diku më shku. Edhe që nuk joshet për kurxhej. As për favore, as për lek, as për kurxhej. E këtu ta shosh ai ai defekti i cili nuk ka vetëm te drejtorat e shkollës. Drejtorat e shkollës rresim to është që dihet prej snalti. Kush ka bën vota më shumë se ai bën drejtor këtu nuk është se kështu ka qenë edhe në qeverinë e PDK-s. Por është ajo që po dëmton procesin arsimor. Këtu ka qenë edhe mas më harru, në hala më kesh ka qenë në qeverinë e PDK-s kur i kanë qenë njerëz me alamet të përlim në të naunt. Ne po ti e ki të njëjtin sistem. Kemë më mund që do të rregullohet në mandatin e të parë të ministrës, nuk është rregulluar. Tash nuk e di shon aty u bën sakt, po inshallah rregullohet tash, unë nuk e di. Profesor Gane. Po përpiq në vesh një plotësim që do më e bën, sepse na shkaluhet ka mundësi të kjo aspekti drejtarëve, shkollave. Mu më kujtohet kërë në zhvillu programet për drejtarë shkollet, për menazimin e shkollës, i ka zhvillu Ministri Arsimit, aty ka qenë edhe Instituti Pedagogjik i Kosovës. Ka shku në një aspekt të mbulimit të kapaciteteve të nevojshme në për komuna për të përgadit kandidat për drejtë e shkollave. Aja që ka ndodhë, si mas me e, se di tani që shë zhvillu, po ka pos kandidat me të drejt mbojtje strajnimit në teren, kandidat me programin për kandidat menajim për drejtë e shkollave. Pra si se o fut në ligjë, kandidati cili nuk e ka programin për menajim të shkollës, nuk ka drejt me asë me konkuru aty. Edhe që ka kanë bërë po shtetet lokale, që rem, për një periodë caktuar, kanë që kandidat politik, i kanë përgadit, edhe ata kandidat që kanë po, që kanë mërë të drejtën e ministris, me mojtë programe, se di tash qësh kanë komuniku me ministrin, apo veç, a i ka pozret me mojtë edhe me mojtë. A ka komuniku aj me Ministrinë e Arsimit, sepse unë përdu me mojtë një program trajnimi për drejtëre shkollave në komunën e Malisheves, e me dhe në një farënjurë me leju Ministria, pu se Malisheva ka nevoje dhe për kaq kodra për mi bulu kapacitetet për drejtëre shkollave. Edhe aje që është o politizu. Fashata kandidat e fiturin të drejten, si pas letrave, me qenë drejtëre shkollave. Po tash është qështja që kthehet në bumerang. Kush i kërkon llogari që ati drejtojt shkollës, kush i a kërkon performancën drejtojt shkollës për 6 mujt, ose për një vit, ose për një mandat. Qito është aj defektit, për arsye se ajo është e mbrojtur politik, edhe nuk e di unë si mas mje kush i kërkon, kush i bën ati monitorim. Absolut. Ku apo na shkon profesor? Na kanë vjetur edhe dy tema të trajtojmë, mësimdhënësit edhe komunitetin prindërit. Si është, se sheni rolin e mësimdhënësit? Ka një rol bazik në shkolla në implementimin e procesit arsimor, mësimdhënësi. Ku është sot? Sa ka marrë përgjegjësi? Sa është përgjegjës ndaj punës që e kryejmë? Si ndaj institucioneve, po ashtu ndaj komunitetit? Qështja komunikimit të mësimdhënësve me komunitetin ka qenë gjithmonë problematike. Parasysh se popullata e këtij vendi ka kaluar nëpër sfida, nëpër telashe të mëdha jetësore, ekzistenciale. Edhe ajo e ka bërë që mësimdhënësit, ata mësimdhënësit e mirë të përkushtuar, cilët kanë dashur edhe me komuniku drejt edhe mirë edhe me komunitetin, me prindin, e kanë pasë bukur të fështirë, për arsye se kanë qenë të telashe. Tash, a është një komunikim ma pozitiv, ma i mirë, ma i favërshëm, konsideraj se pu edhe shëmbile.
Për arsye se fatmirësisht është digitalizuar aspekti, mësim dhënë se mund me komuniku. Qasë se komunikimi të ma letë. Po, mund me komuniku edhe pa prezencën e prindëve aty, për shumë çështje, edhe me undërtu këj aspekt. Këj raport është mirë me undërtu, për arsye se prindë janë ata cilët dëduhi sepse ka dhe prindë pa përgjeshëm, po dëduhi me qenë bukur të përkushtum edhe të përgjeshëm për fatin e fëmive ku piqujnë edhe ku shikon dëvër. Nërso në aspektin e mësim dhëndzve, po thëmë, e kemi një telashe që nuk për mujë me të i kalu. Qështë në raportit të mësim dhëndzve të lidhër me sindikatin edhe Ministrinë e Arsimit. Kjo i ka ndodhë që sa herë qeverit, është hera e tretë për mdukët që shkojnë me ngritjet pagat mësim dhëndzve. Unë e tash përshëtëre pyjtjet kështu në opinion në den, e kush e ka bon një hullëmtim se sa ka ndiku ato ngritje të pagave në ngritjen e cilësisë mësim. A ka bon dikush? Së përbesej që e ka bon kërkush. A dhe duhet më bon? Dhe duhet bile gjithëse, se dhe duhet për asyve se ne nuk jem të ditë ku jemi. A di pëse s'po dim ku jemi, për asyri se të bojmë hullëmtime, nuk përbojmë raporte, edhe nuk përdim ku jemi. Kur nuk e di ku je, nuk e di ku lypë me shku. Qështja e planifikimit, si atje Ministria ka bo, planifikimi strategjik, 27. Po, tash 27, ka shku me këtë raportin tjeder. E di që jënë të obliguar dhe këtë më mështet në të farë ploni. Po e di edhe një diçka, sepse ka qitë puna në teren me DKA. Kush i hartën ato programe, a fatë shkurta, a fatë mesme, a fatë gjata në DKA? Ku është ai trup që i hartën një program të mirë fillë që i ndihmën Drejtorisë Komunale të Arsimit me zhvillu arsimin e komunës? Si mas vjetë dhe duhet për shemblë minimumi një 15 profesionistë me qenë prezent në hartimin e një programi nga një parti politike që të ofrën program edhe që të ofrën kandidat për me uheshë një arsim nivel komunës. Profesor, patë gjatë bisedes e përmendet faktin e prindëve komunitetit. Kësa palu në rralë në mbrojtjen e interesa fëmijëve tyre dhe cili pa është roli mësim dhënësve në shkollë? Një numër i tyre, unë konsideroj që vetëmi legjë, ose ullëzim administrativ, nuk dija ka asko. Do duhej me pas sankcione edhe për prindin. Që se fëmi i ti nuk sillet mirë, ose prindi kërcënën, si më dhënësin që kemi rastet pa numër ta në krejtë Kosovën, se fëmi i tina është i mirë, se fëmi i tina arsimtari e ka ullë me notë, e ka nënshmu ose tjera. Të është një liqë do të duhej me posa dhe për këto, ose një uzim administrativ që e shtynë edhe prindin me mëndu për fëmiju në tina. Ta shkur t'i krasojmë rastet, nuk është Malisheva, Gjakov, t'jemi të qartë. Pikrish, këtu të është me... Këtu se... Se roli komunitetin qytetën, ndryshën e për vendbanime. Gjakov i kiti në shkollë, sa atje këm qenë. Kër shkëm ciklin e ullë, s'mon me dalë prej prindve ose gjyshje, me shku me marë fëmijën në shkollë. Nuk e lojnë me shku vetë. Të shaj, kur shkon me marë, a i komunikon edhe me mësim dhënësin. Edhe din qartë, din se ku më rrinë fëmijën i ti. Ti më trego mua të ne ku shkojnë. Edhe cili prind vjen në gjimnazë për pikë qefit atje, se në unë e ga ne u jem produkti gjimnazët. Cili prind vjen të rallio në ata që vinë edhe interesuën për fëmi, ose të që është djali jam, mas me më kanë zuhë mua, qëfar obligimi ka? Mësim dhënë si kur e thirë herën e parë dhe dytën edhe prindin nuk vjenë, qëfar obligimi ka mësim dhënë si tjetër për pëse me e vendosë në dhënë farë? A pëshuën e për shkolla planë veprimi në komunikim me prender? Nuk e di. A shkru? A pëshuën? Jo,
Tësh, mos po ja bën pak e në një farë formë edhe favorin që nëse s'na vin, nuk po na bën atë ai farë presioni nga pranë. Këto janë të lidhura me atë farë këshillin e shkollës drejt për së drejti, brenda qofse pjesëtarët nga komuniteti hynë brenda këshillit shkollës, edhe njëri prej tyre duhet të jetë kryetari i bordit, jo mësim dhënës të mërama. Sepse realisht, nëse s'jam gabim unë gënia në të më korrigjon. Drejtori i shkollës është proces mbajtës. Në këshillin e sekretarit. Po, do të thotë nuk ka këshillin e bordin e udhëheqës dikush tjetër krejt. Prindi. Tash, kur është prindi aty, po jo prindi indikuar nga drejtori ose nga kryetari i komunës ose nga X ose nga serimi për shembull, nga inspektorati ku kam qenë unë. Tash krejt prej aty lidhen, sepse shkolla duhet i paraqes ato që i përmendë ganiu. Duhet i paraqes rezultatet, që ato që i përriqesin edhe përmes Facebookut e tjera. Tash, bordi duhet me këqyra, unë përmendë që kjerës është. Ku janë tjertë? Po pra, unë e një rast për ju të regoj për një doj indjerë i Bëllënicës, kur a shku herët kjo, për një qmi hoxha. Kur a shku për djallë dytë me këqyrë në shkollë në Bëllënicë, mësu si dele i thetë valaj tha mirë, për mësën bujari fërë të matematikë pensja këmë qitë të aso, kjo i shku atje që për mësën djallë. Pes, jo për valaj tha kjo, asë një shtë amon, tha nuk e meritonë. Ja, asë e prendi kitë rallë, thash. Se kretë jemi bo, në një mënyrë, po kemë që fëmijët e tonë, me që janë përpore. Kush nuk vjen me u anku të fëmija i vetë me thonë, nuk është ka mësën, unë jëmë ka mënohëm. Ose po kësë jemi në proces me po zhvillimit të shkodës e se të prindit. Oshte, une pëndërhyjë këto, është qështja e planifikimi, dhe thash, një drejtër komunal i arsimit. Thash, të gjithë kandidatet për drejtër shkodër, jënë të obliguar, si pas konkursit, nëse nuk kanë rëshu, të ofrojnë një program të punës për shkollën që ka konkuru. Të gjithë e ofrojnë. Ta është qaj bërë një shkollës, është e mjaftushme edhe shumë e letë për të, me ecë hapave, ka planifiku qaj drejtori që i ka ardhë komunitetit aty në atë shkollë. E ka shumë të letë. Drejtori, a më rri që kjo? Jo. Pse së më rri? A më rri kjo po mirë? Cilat ju nevoja tjera? Edhe kjo më duhet për me më rri këto, edhe kjo më duhet. Edhe është pun e letë për të vlerësu, është e fështirë për të punu, sepse kërkën angazhim, kërkën pun, po ju me të lashe, mësë me ditë ka po shkojnë. Profesor Gani, profesor Qerim, faleminderit që ishe pjesë e misionit, kemi edhe shumë me bisedu për temën e arsimit. Faleminderit ju. Po tash na nuk di sa kemi qenë edhe në nivel se thamë të dytë që jemi jashtë kësaj vije. Pa morë parasysh, keni kalu këtë rrugë shumë gjatë. Shukës ndëruar, faleminderit nga ju që ishe pjesë e misionit tonë. Mirë mbeqi, shihemi në emisionin e radhës.